Ky është Mjeshtri Ligori, që e ka nisur herët punën për ndërtimin e një ene balte. Ai thot se është i pesti dhe brezat që kanë punuar si poçar në familjen e tij. Një histori shumë interesante, historia e familjes e Ligorit. Ei, mi që më rritë këtu në dhomën e punës dhe Mjeshtër Ligorit. E ndjeva që këtu është dhoma sepse ndoqa edhe trokitit e gishtave mbi barkën. Dhe ka filluar punë Mjeshtër Ligorit. Ta ndjekim pak, pasaj hymë dialog me të. Pa shikone miq, vinë sot balte, Mjeshtri Ligori, po punon dhe po je pasaj formën e një ene. Nuk din qëva të tjetë, po të nashpikuj vetë të ne. Kam përshypin e plot, pra që kë njëri i mirë, ka një histori, ka një lidhje të vjetër me ta cilin që rrotullohet, që rrotullon balten pra, dhe aji punon dhe të për të nxerë atë që dëshiron. Puna fillon nga këmbët poshtë, sepse ta cilin lëviz me rrotullimin e këmbës, për të ardhë këtu. Kjo dhe bëhat një katruve. Ah, sa mirë, katruve. Për pi uj, tradite vjetër. Bravo. Sepse kjo e mban ujtin të ftofët, të pasër, të filtrume, do nëjë që i jep edhe shije, nuk është si plastika që ta djek. E shë vërtet, Ligor, ose po ju të rrasë shkurt gori, sepse mësova që gori ju të rrasën miqtë. Pa tjetër. Miqtë e vjetër, miqtë e ri, fqinjët ndoshta dhe qytetit Kavajës. Ka një lidhje kam përshtypjen, një lidhje kimike, barta që ju punoni, zanate juaj, me të kaluarën. Ky është një zanat shumë i vjetër, për qenë është 2000 vjetë para Krishtit. 2000 vjetë para Krishtit? 2000 vjetë që e kam të ndëgjuar nga babin, nga gjyshi. Kjo është zanat shumë i vjetër, dhe pse, dhe ky është punu edhe për para, dhe më thonë, para Krishtit, 2000 vjetë për para. Edhe atyre njëzë kam pas nevoj për enë për i balte. Për enë për i balte, se nuk ka të ndalë heke, gurë, qenë, qenë, këto. Edhe ka qenë vetëm balta. Une kam të trashiguar këte, rrëstë, unë mund t'jem brezi pest. Brezi pest që përnoni, mbi këtë të cilin. Mbi këtë dheke që përqojnë, në këtë artizanale, po dhe primitive. Po, në këtë rotë që përpunoj unë sot, ka punu gjyshi im, baba edhe sërgjyshi. Wow, interesant. Kanë punu me këtë. Tërësikimi brezash. Brezash. Edhe unë këte e maj, si të them, me kujdes. Po, sigurisht, po. Do thushti që, po, puna t'il është me baltë, po, rotës i boj shërbimin. E grasatoj e kuptan që t'heti lirë shumë. E kam, dhe më thonë, si them, të trashguar dhe e kam edhe nga plaku, thot maje, se kjo stelen pa buku. E shë vërtet, nda që Ligorë tani, për kujtes edhe për shikuesit, di që poqeria ka qenë një zanat, si shtat ju i trashguar, tek familja ju e po edhe në shumë familje tjera, a i sa dikur, para viteve 90, keni pasur një fabrikë apo një punë shtëpi? Ka qenë poçeris. Po, ka qenë fabrika e poçeris. Unë kam punuar atje që në moshën 15 vjeç. 15 vjeç. 15 vjeç unë kam hyrë në punë. Dhe kam pas bo katruve. Boje 120 tokë në ditët. Wow, interesant. Imaginoje. Sa punëtorë që ta kemi në fabrikë? Punëtorë që bojnë prodhime balte, qypë pa katruve saksia, mund kemi qenë në rrëthja 8 vetë, 9. E plus që bojnë edhe 2 gra që bojnë ato vazët me forma. Mi fjalë ka pas personel. Ka pas personel, bo edhe prodhim gjithashtu, e nështë bakë. Edhe furnizon dhe botu se gjithë Shqipërinë. Aty vinë që mërshin furnizim nga të gjithë rrëthet. Wow, interesant. Po. Atje, thashe, kam fillu që në moshën 15 vjeç, në basi
u prit sistemi, u detyrova pastaj që e tash më stumi si tradit dhe të ushqemi. Dhe vegle që kishe baba dhe gjyshe juaj, po, e sotët këtu, në këtë dhomë, që po, përbënë sot që, përmishin të ujtë vogël. Që të punoja këtu. Natyrisht milioner nuk bësh dhotë. Ja. Po, për bjetes po, ndoshta. Bjetes po. Po, duhet edhe i qikë ndim nga shteti. Mbështetje. Duhet një mbështetje që mështumi këtë zanat, se këtë zanat, të shi mosha për na vjen, do t'iki dhe kush dhe ta maj. Unë po mundohem që t'ja le e fëmistim, ta ketë të rëgjimi si e kam unë. Po këtu nuk është puna vetëm për njënë. Tu e orë puna të ketë, të lullzoj, të mbaje tradita, se i ka unë, i këtë tjene. Po, po, se këto janë, po këto janë zanate të ralla. Unë më tepër merë me prodhimet, dhe më thënë që kërkon fshati edhe restorandet. Me këto. Kjo është një katruve, plaku im, kur ka pas dyqon në Elbasan, edhe në Firë, ato kam pas bo, se kam pas punu privat, në po, kohën e zogut, flasim. Edhe një kohë të sistemit e nëve hoxha kur... Bitet e para në basërimit Shqipërisë, po. Edhe bojnë tafa kosi, tava qumshi... Po, tava të kosi të famshmet. Ajo... Ka pas edhe në Tiranë, kështo. Po, se kur zhenë kosin ke tava kosit, ke tava pribalte, atë ke qita, ta mash në dorë. Pa. Ta mash në dorë edhe mos t'hapët, sepse ajo i tërhek hirën edhe ngel vetëm kosi. E kujtoj këtu, i daqë Ligor, një nga mjeshtrat e tregtisë në Tiranë, familja Deneri. Po? Ata i përdorin tavat, tavat kosit. E kosit. Dhe njerëzit që rrinin në radhë të gjata për të marrë kosin që bënd të mjeshtë Deneri, e nxirët aty, pra e punon të aty kosin. Po. Zinë dhe një ajk të mërkullushme, që ja bënde me së gjithëve. Ke qefë ta hash kosin e tavës. Ashe vërtet. Po sot nuk për i përdorin, më të them drejten. Sot kërkojnë katruve, shtama, qypa, për ulli, për tushi, për mjall, për musht. Këto kërkohen sot.